Ekonomia e Bashkimit Evropian pritet të arrijë 1.4% më shumë këtë vit pas efektit të investimeve dhe reformave të zbatuara në kuadër të fondit të rimëkëmbjes nga pandemia e Bashkimit Evropian, tha komisioneri ekonomik. Fondi i rimëkëmbjes dhe rezistencës për 800 miliard eurosh, i cili u formua në 2021 për përballimin e rënjes ekonomike pas pandemisë dhe ruajtjen e modernizimin e saj, do të terminohet në gusht. Qëllimi në atë kohë ishte i qartë: të mbështetë rimëkëmbja ekonomike e Europës më shpejt në afat të shkurtër dhe të bëhej më e fortë dhe më elastike në afat të gjatë, tha Dombrovskis në një seminar. Fondi RFR pati një ndikim të menjëhershëm pozitiv në kryimin e tij në diferencat, besimin ekonomik dhe nivelet e investimeve publike, tha ai. Sipas parashikimeve tona, investimet e RRF pritet të rrisin GDP-n reale në Bashkimin Evropian deri në 1.4% për vitin 2026, tha komisioneri ekonomik Dombrovskis. Parat nga fondi, një përzierje grantesh dhe kredish të lira, vijnë nga huamarrja e përbashkët nga Bashkimi Evropian. Për t'i marrë ato, secila qeveri duhet të zbatojë reformat e dakorduara me Komisionin Evropian dhe dispursimet lidhen me arritjen e objektivave. Italia, Spanja dhe Polonia ishin ndër vendet që morën më shumë para nga fondi i rimëkëmbjes dhe normat e tyre të rritjes e pasqyruan këtë, tha Dombrovskis. Rritja mesatare e GDP në Itali, Spanjë, Poloni, Kroaci dhe Greqi ishte mbi 4% në periudhën nga viti 2021 deri në vitin 2024, duke tejkaluar ndjeshëm normën mesatare të rritjes së Bashkimit Evropian, tha ai. Efektet e përhapjes përbëjnë rreth 40% të ndikimit të përgjithshëm ekonomik të RRF, tha ai.